Rama heq mikrofonin dhe braktisë misionin. Baba Ramo tregon se çfarë ndodhi. Do të ronditet Europa dhe bota. Meta para lajmërim bomb. Soreka del me thirrjen e fort para zgjedhjeve të 25 prillit. Jo sulme dhe intimidim. E pat kush ishte patronazhisti Edi Ramës mbrëm? Para lajmëron presidenti Ilir Meta. Kryeministri Rama sapo doli me njoftimin e fundit. Jep lajmin e rëndësishëm për shqiptarët. Të shtëna me armë në Velipoj. Automjetet në pronësi të kreut të PS-s. Identifikohen autorët. Gazetari Ilir Babaramo ka bërë me diesën e intervistën që do të transmetohet në orën 20:55, kryeministri Rama refuzoi të përgjigjet më shumë se gjysmës së pyetjeve dhe më pas ka hequr mikrofonin dhe është larguar nga emisioni. Presidenti Ilir Meta ka bërë paralajmërime të forta në konferencën e jashtëzakonshme për mediat ku theksoi se faktet që kanë në dorë kundër qeverisë Rama do të rëndisin Europën dhe botë. Meta thotë se Rama i ka vendosur spion qytetarëve për të hyrë deri tek jeta intime, madje duke i shantazhuar ata që janë me PD dhe LSI dhe për të dhënë garanci se do të votojnë për PS. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri Luigi Soreka ka bërë një lajmërim ditën e sotme. Ai u shpreh nga Elbasani se zgjedhjet duhet të jenë të lira, të ndershme dhe transparente. Teksa ndodhi në një konferencë për media, presidenti Meta u ndalte patronazhistët. Mëteja a i tha se opozita do të marrë mbi 90 mandate si dhe nënvizoi se duhet të qëndrojnë duart larg nga zgjedhjet, larg duart nga jeta intime qytetarëve shqiptar. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama sapo ka dhënë një njoftim mjaft të rëndësishëm pak momente më parë. Ai shkruan se ditën e sotme në Rinas zbresin 208.000 vaksina të tjera anti-Covid. Detajet e reja kanë dalë në dritë mbi ngjarjen që ndodhi gjatë mesnatës në Velipoj ku u qëllua me armë ndaj dy automjeteve. Mësohet se makinat ishin në pronësi të kreut të PS-s në këtë fshat David Ndocit. Policia ka identifikuar autorët që rezultojnë të jenë bashkëfshatar të Ndocit.